Sot organizatat e shoqërisë civile nga rajoni Gjilanit zhvillua një konferencë për media ku u bë lansimi i raportit të monitorimit të tenderit rregullimi i sheshit mbi lumin Mirusha në pjesën jugore me vlerë të kontratës prej 294.894.40 euro. Raporti përgatitur nga organizatat jo qeveritare KCIC, Dardana Press, Organizata Transparencë, Monitorim, NOPM dhe KAND vlerëson se komuna e Gjilanit, duke vepruar në kundërshtim me ligjin për prokurim publik, ka kufizuar konkurencën në tenderin e shumës prej 294.894.40 euro. Si pas tyre, komuna e Gjilanit tenderin e kishte iniciuar në pjesën e 2 të vitit 2018, si pas procedurës së hapur. Ky tender ka rezultuar me lidhje të kontratës në vlerë prej 294.894.40 euro me operatorin ekonomik Elbau. Ardian Ahmeti ka thënë se në raportin e publikuar thuhet se komuna e Gjilanit ka shkurtuar afatet ligjore për tenderin dhe ka vendosur kritere diskriminuese. Për këtë tender kishte ofertuar vetëm dy operator ekonomik dhe për shkak të kriterit diskriminues, operatori ekonomik Globi MI, i cili ka ofertuar me çmim më të lirë, është shpallur i papërgjegjshëm. Ajo tha se kësisoj komuna ka lidhur kontrat për afër 60.000 euro më të lartë se çmimi i ofertës së operatorit Globi MI për shkak të kriterit diskriminues. Shkelje të tjera, ne si grup monitorus kemi hasur se komuna ka shkurtuar afatet për tenderim dhe ka vendosur kriteret diskriminuese. Komuna ka lënë në dispozicion vetëm 18 ditë afat për dorëzimin e tenderve dhe për këtë tender kanë ofertuar vetëm 2 operator ekonomik. Ndërsa tek kërkesat për kapacitetet teknike dhe profesionale në njoftimin për kontrakt dhe dosjet e tenderit, komuna ka kërkuar një inxhinier apo bachelor të artëm në menaxhimin e emergjencave me minimumin 2 vite përvojë pune pas diplomimit. Po ashtu, për këtë shkak të këtij kriteri diskriminues, operatori Globi MI, i cili ka ofertuar me çmim më të lirë, është shpallur i papërgjegjshëm. Kurse Vjollca Ramabaja ka thënë se tutje grupi ka gjetur se operatori Globi MI nuk ka parashtruar ankesë në komunë dhe pas fillimit të implementimit të kontratës, operatori Globi MI është nënkontraktuar nga operatori fitues Elbau që të kryej një pjesë të punimeve. Ramabaja ndër të tjera tha se komuna e Gjilanit në njoftimin për kontratë kishte deklaruar se kontrata nuk mund të nënkontraktohet. Ka pas diskrepancë mes planifikimit edhe çmimit kontratës, ku si pas planifikimit prokurimit, çmimi ka qenë 100.000 euro, kurse tek në kornizën afat mesme të shpenzimeve të komunës për vitin 2018-2021 nuk ka fare projekt. Kurse njoftimin për kontratë që ka qitë komuna, çmimi ka qenë 350.000 euro, kurse operatori ekonomik që ka fitu kontratën ka ofertu me çmim 294.000 euro. Këtu shihet qartë që komuna ka dështu edhe në planifikim, por edhe ka pas diskrepancë në mes të zyrës prokurimit dhe zyrës të komunës. Përveç kësaj, brenda kushteve dhe përmbajtjes së kontratës, komuna nuk e ka specifikuar gozgjatjen dhe afatin përmbylljes të kontratës. Në konferencu tha se përfundimi i punimeve është parashikuar të bëhet brenda 180 ditëve, mirëpo nuk është specifikuar nëse kontrata është kontratë dyvjeçare, ashtu sikur ishte parapar gjatë inicimit të tenderit. Besime Maliqi tha se grupi punues i rekomandon kryetarit të komunës që të sigurohet që njësitë e kërkesës dhe zyra e prokurimit nuk aplikojnë kritere diskriminuese në tender, të cilat zvoglojnë konkurencën dhe ndikojnë në humbjen e vlerës për paran publike. Të gjeturat e këti hulumtimi paraqesin nevojën imediate për të intervenuar në adresimin e problemeve dhe shkeljeve ligjore gjatë zhvillimit të aktiviteteve të prokurimit. Në këtë drejtim, ne si grup rekomandues, domethënë si grup monitorues, rekomandojmë që komuna duhet të sigurohet që të mos inicioj projekte që nuk i ka të parashikuara në buxhet. Të gjitha projektet që synohen të nisen duhet të jenë pjesë e buxhetit dhe pjesë e planifikimit të prokurimit.
Kryetari i komunës duhet të sigurohet që njësia e kërkesës dhe zyra e prokurimit nuk aplikojnë kriteret diskriminuese në tender. Si pas tyre, afatet për pranimin e tendereve të vendose në përputhje me ligjin, në mënyrë që OE të ju sigurohet kohë mjaftueshme për përgaditjen dhe dorëzimin e ofertave, si dhe të punohet në avancimin e planifikimit të prokurimit dhe vendosjes së kushteve kontraktuale.